përshëndetje, përshëndetje fëmijë të dashur. Ja erdhi ku edhe momenti të takuemi sërish në emisionin tonë dhe tuen, tashmë të njohur për fëmijë, yjet e milinumit. Sonte gjatë gjithë kohës do t'jeni në shoqëri me mua Dilza Gjosha. Atëherë të dashur me, si çdo herë emisionin kur nuk përfundon pa lojra, tema dhe befasira, emisionin asot nuk do të përfundoj pa tonë. Sot për ju të dashëm miq, kemi përgatitur gjëra më ndryshe, ku do të keni votimin e poezive dhe musafire në studio, ku do të janë dy musafire në studion ton. Atëherë të dashëm miq, ne si çdo moderator e këtij emisioni dëshirojmë që emisioni të zbukurohet në çdo mënyrë dhe në çdo zgjedhje, mirë po mënyra dhe zgjedhja vetme është që ju të telefononi në numra telefonik siç po ishin edhe poshtë ekraneve tuaja. 028-533-855. Atër të dashë mish, në shkojmë një pikë tambol muzikore, duke rikëthuar sërish në studio. Që lexojmë poezi, edhe sonte do të lexojmë një poezi, e titulluar Nëna Terezë. Ti kishe zemër, nën, të mbushur dashuri, që s'nje dallim as kufi, por njerëzit s'ka monor, të pastre e gjor, ke qenë nën e mirësis, misione adresis,
Ti në ne butës së mbarë, veç në shqiptare në rratë të parë. Atër të do është me, shpresoj se poezia që lexova unë t'ju ka të pëlqyer. Atër të do është me, shkojmë edhe një pikë të ambël muzikore. Shri këthem nga e pike ambël prapën muzikore, sepse unë kam për të ledzua një barcolet e tituluar Gruja Binjoke. Njëri i tha shokot, gruja ime është Binjoke, poa, e qyshe di, po cila është gruja jote, po Binjoka i vetë tha ka mjekër. Atër të doa shumish, shpesoj se barcoleta ime t'ju këtë pëlqyer, atër të doa shumish, në shkojmë edhe me një pikë muzikore duke rykëthe në sodio me musafirin tonë. For the man, most of the time, they're from fan. Oh,
shashe me, si shashe, u rikthem në studio, si shashe dhe pak më parë, se do të rikthemi musafire tona në studio. A tërë të dashë me, që ndo të filloj me pytje të bëra musafireve tona. A tërë si quesh? Leonora Osmani. Sa vjet që je? 12. Dhe cilën shkollive janë mësimet? Shkollën fillore në Trablin. Dhe cili këngëtore se këngëtore të pëlqen më së shumti? Dafina Zeqire. Përse të pëlqen? Se ka stilin e mirë. Dhe ku jeton ti? Në Gjermani. Në rregull, do të dëshiroje të recitoje ndonjë vjersh? Po. A të mund të fillosh? Ma Evropë, Evropë e vjetër, jam Kosova askush tjetër, jam Kosova e lënduar, në rambullia më këtë ratuar. Më këtë ratuar më kësh gënu, me trovitën më kërë mbu. Veç një fjallë du me të tregu, barikadat me mi largu, edhe shkive mjë tregu. Me trovitë Kosovo kanë, Kosovo kanë e ka me kanë, mësje pëlqeft, shka një ka këne ardhë. A të arë falim derit, ishe një vje shumë e bukur, dhe a do dëshiroj të përshëndetje ti ka për fund? Po, mamin e babe. Në regull, edhe ne i përshëndesim ata me zemër. A tërë të dashme që ndo filloj edhe me pytje të bëra musafire sonë së dyrë. A tërë si që është? Lia, Osmani. Sa vjetë që je? 9. Ku jetan? Në Gjermani. Cili këngëtarë të pëlqen ose këngëtare? Kerkuna. Në regull, a tërë, a do dëshirat përshëndetje dikën? Popin edhe momin. A tërë edhe ne përseri përshëndesim ato. Të do është me që do shko me një pikë të ambën muzikore, në basi edhe u kryen gjitha pite që kishim për të bërë për musafireve tona. A tërë të do është me që nëse dëshirani edhe ju të pyet një diqka musafire tona, a tërë telefonani në numra telefonik, si që përshin edhe pusht të kraneve tue, ku tashme janë shfaqër. A tërë të do është me që duket kemi një telefonat apo ju? Që rikëthem prap nga e pika më brëmë muzikore, sepse regjia më bën me dje se ka rritu një telefonat. Alo, mi brama? Mi nëma? Alo, si që uesh? Edonis. Edonis, i ke kaluar ditën sot? Shumë mirë. Po me emisionin ton? Edhe më mirë. A tërë, Edonis, i ke kuptuar që kemi përgatitur për sot? Edonis? Që ke kuptuar që kemi përgatitur për sot? Nuk e kanë kuptuar. Atër, sot kemi përgatitur luajm votimin e poezive. Mirë po, se pari dëshiron të vazhdoj me lojen, apo dëshiron t'i pyetësh diçka musafire tona? Të pyet musafiri. Atër, mund t'ja bësh pyetjen? Të lanë gjithë të përqenë më të shumë ti? E pëmbja. A tërë shpesoj se kuptove si t'i lanë gjiri për qenë, apo jo? Po. Dhe dëshiran t'a pytësh edhe diçka tjetër musafirën tonë të dytë? Në cilën klasës? Në cilën klasë? Në dytën. A tërë e besoj që i kuptove të dyat? A tërë dëshiran t'a vazhdoj me votimin e poezive? Po. A tërë që mund të thuash poezi? Vetëm një minutë. Po, sigurisht.
Atëherë a mund të më shpejt lutem? Që, në që minët? Po e të mali? Fluturozot në përrije në përqirë. Si zuku që shkon në qirë nuk shkon askus, për vetë plumave dhe zëgjëve të tjirë. Në qirë dhe këndoj tju dhe vazhdojnë. A të e të falendojnë, ishe një poezi e bukur, dhe a mund të ma të regosh titullin e poezis, lutam? Zëgjë fluturozot. Atëherë të falenderojmë shumë që ke telefonuar, më falni, dhe të ju të mi presim edhe irave tira. Tung, tung, ty. Atëherë të doa shumësh, në shkojmë një pikë të ambonë muzikore, duke i rikëthyar sërish në sotja. Falate, se këndon bajri, falate, se këndon bajri.
mirë të dashur, rikthehem nga epi i këmbëve muzikore, sepse si çdo herë kemi për të lexuar poezi, edhe kësa herë do të lexojmë një poezi. Poezia që unë do të lexoj titullohet Liria. Liria është krunë e pare mësuar, Liria është gështënja me gjak e fituar, Liria është liber i pari lexuar, Liria është këngë pa duroj e kënduar. Liria është djelë, zokë që fluturon, Liria është qilë me yja që ndryqon, Liria është yllë që edhe kur unë lullëzaj, Liria është zokë dhe unë kur fluturoj, Liria është mole kuqe në kufshin e lullëzuar, Liria është shumë i gjatë me ujë të kulluar. Atër të dashëmish, pësaj se poezia me t'ju këtë pëlqyer, atër të dashëmish, në shkojmë një pikë të ambon muzikore prapë. Sa bukur që i ka këto, në mes jush mushatar të dashur. Këngën që do e këndoj, juve nga zemra u akushtoj. Jam një vajzë nga Kosova, mesaj dashuri. Mirë të dashur, rikthehem nga epi i këmbëve muzikore, sepse unë kam për të lexuar prapë një poezi e titulluar Shtatori, basi tani është koha edhe e shtatorit duke hyrë edhe në shkollë. Dhe shpresoj se do të jetë edhe ky vit i mbarë për ju. Shtatore. Si një zhuab letësh, shkolla sa gjurmon, fëstansh e qeshur me radhi numëran, zilja që nga ran, disi pa pëshuar, me sa duke zilja që nga përmbaluar. Bankat një nga presin, pret mësuesi vjetër, pesat ku jam shihur, duhet për t'i gjetur. Shatori i bekuar, ku e ke imagjin, as verë bukurosha nuk të mban mirin.
E të ertë doa shumic, shpesoj se poezia që unë lexova aty ka të pëlqyer, mbasi edhe një herë po ju them, shpesoj që ky vit shkollor ty ka ty shkoj në bar dhe shkoj me një pikë të ambon muzikore, mi po po ju përkujtoj që të thjeni në numra telefonik siç po shihni edhe poshtë ekraneve tuaja 028 533 855. Atë të doa shumic, ne shkoj me një pikë të ambon muzikore, ndëgjem dhe shikem të këndshëm. Yeah.
mendojmë nga e pika më bënë muzikore, sepse edhe Lia e vogël dëshiron të aprovoj të recitoj një vjesh. A ta Lia mund të fillosh me vjeshën të nga? Qesh vogël e orite, prehend nëmet u muzikë, s'ti me shkrua, s'me ledzu, gjejt në shkullë, s'tu me shkuar e me peshtë me kalu. Atër, falim derit, Lia, ishte një vjesh shumë e bukur. Atër, të dashën meq, edhe do të mbarojmë edhe me musafire tona në sodja. Atër, dëshironi të përshëndet një dikon për fund? Po, gjyshen edhe tezan. Atër, edhe ne përshëndesim ato me gjithë zemër. Dhe, a dëshiroj të përësit e fëmijët, diçka? Duaj e një atë dhejon, edhe musë haron e gjuan tuaj. Në regull, falim derit shumë. Atër, të doa shumësh, në shkojmë edhe me një pik të ambol muzikore. Natën e mirë. Natën e mirë. Sa bukur që i ka këto, në mes jush mushatar të dashur. Këngën që do e këndoj, juve nga zemra u akushtoj. Jam një vajzë nga Kosovë.